Në zonën e Kuzumbabas, në lagjen Hajro Çakëri, por edhe në zonën mbi spitalin e Vlorës, ka përfunduar tashmë së realizuari projekti për vendosjen e rjetit të ri të ujit të pishëm. Firma private e cila e ka realizuar këtë projekt, pavarësisht përfundimit të punimeve, nuk është kujdesur të rehabilitojë me standarde segmenti rrugor. Banorët tregojnë se rruga e rehabilituar vetëm një vit më parë është shkatëruar nga ky projekt, teksa ka dalë tashmë jashtë çdo funksioni. Rruga është kthyer nga asfalt në një gangren të vërtet për banorët e zonës. E për çfarë bash? E shkatëruar në do ta rregullojnë. Do e rregullojnë prap. E kuptona? Po këtë punë do bëjmë ne gjithmonë shkatëror rregullor. Po këto probleme janë të pashmangshme tek neve. Se ekziston korrupsioni, ekzistojnë shumë tjera. Është normale ku në Shqipëri. Ne jemi jashtë. Ne 30 vjetë këtu, 33 vjetë, këtu është kantier. Në Shqipëri. Me i ndryshimet i ka ndodhur, po prapë është kantier. Hapet rruga, mbyllet rruga. Hapet rruga, mbyllet rruga. Në momentin që hapet rruga, vën tubacionit dhe në të njëjtën kohë duhet të bëhet dhe mbyllja. Po këtu hapin një, nuk e mbyllin. Janë, në të gjitha vendet janë kanalizimet komplet qeshit dhe të pa mbylluar me asfaltim rrugët. Edhe këtu për edhe këtu kanë asfaltuar 2-3 vjet më përpara kur ishte kryetari i vjetër, edhe tani e kanë prishur prapë rrugën, edhe në çdo vit që gjejmë rrugët janë të prishur dhe kanalizimet nuk funksionojnë. A duhet ta rehabilitoj firma që ka bërë punime së vendos? Patjetër. Në momentin që ato hapin kanalet dhe rregullojnë tubacionin, në të njëjtën kohë duhet të jetë firma tjetër për të mbyllur kanalizimin. Megjithëse projekti ka përfunduar, banorët thonë se sërish nuk kanë ujë. Sipas tyre, tubacionet ende nuk janë lidhur me sistemin qendror të transmetimit të ujit të pishëm, duke i lënë ata në të njëjtën situatë si vitet më parë. Ata thonë se uji që vjen në shtëpitë tyre është me orar dhe vjen i ndotur, pasi firma e cila ka realizuar punimet nuk e ka vendosur ende në punë rjetin e ri, pavarësisht se sipas afateve, ai duhet të kishte përfunduar së realizuari. Akoma nuk është vënë në funksion sistemi i kanalizimit. Po këthon që projekti ka mbaruar? Projekti ka mbaruar, po ujë s'ka filluar. Po pas kam bërë punë të mira? Puna është bërë, nuk është bërë e keke, ato unë kam parë shtrimin të tubacioneve, të është bërë shumë, është bërë shumë, ashtu si shikoj unë në këtë moshën, se unë jam goxha i madh. Po a duhet kishit të ujë, po them tani që projekti është zyrtarisht i mbaruar? Urdo? Duhet kishit të ujë, se projekti ka po, mbaruar? Po ujë ne kemi, po kemi nga sistemi vjetër akoma. I ndotur? E, ta është të themi që është i ndotur ashtu si që kemi pasur. A e pi? Po e pi. E pi. Detyrosh në njërë blesh ujë? Unë nuk kam blerë. Ja, vërteta e shumë, mund të kemi dhe me ato mendimet e vete, po unë nuk kam deruj deri tashti. Edhe kam besim që sistemi ri do jetë shumë... Ke në një informacion kur do vendoset funksion? Nuk kam informacion se unë jam moshatar, nuk kam informacion, po kam besim që mund të vjetë në funksionim shumë shpejt. Po me orarë, këtë unë. Se ne rrimë në skelë. Nga një tjetin të tutek baba i saj, që shikojmë, me orarësht, në të në dush i këtu nuk e këtë garantuar. Bet një projekt, për ujnë e pishëm, s'ke një ujë, rruga është katrojt. Qa të temë, nemi ti kur ande dhe, nuk kam që të shtoj tjetër. Do dhe aty ku jeti në emigrim pa përmëndur vendin? Lere mos ashtu fare.